Kërkoj takim të ketë, një takim trepalush të saj me ministrin dhe komandantin e përgjithshëm. A e dini, a ka ndodhë kjo takim? Ka ndodhë takimi me ministrin, por komandantin është në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ka një mision. Presidentja do thotë është takuar me ministrin Macedonë. Është takuar me ministrin, por nuk ka mundur në këtë kohë kur ka ardhur unë, pak më herë, dhe nuk di çfarë është biseduar, por normal që presidentja, siç e keni pa, dhe ka shprehë shqetësimin e saj dhe po. Normal që është komandante supreme dhe ka thirrur në takim. Tash, me ministrin është takuar, por komandante është jashtë vendit, nuk ka mundur të takuar. Presidentja ka përmend edhe një plan 7 pikësh po. Për FSK-n, ku përfshihet edhe kjo puna e rritjes cilësisë së ushqimit, pagesat jashtorarit punës, pagesat për rrezikshmërie të tjera. Çka do të bëni si ministria? Do t'ja gjeni një linjë buxhetore këtij plani? Do t'a diskutoni me kryeministrin? Gjithsesi, është duke u biseduar në të gjitha ato pika që i ka përmendur presidentja, dhe ne besojmë dhe shpresojmë që ato do të arrijen sepse janë në diskutime sipër. Është qysh herët është ngritur, është biseduar shpesh herë edhe me ministrin e financave dhe qeveria ka në pak këtë drejtim. Besoj që këto gjëra do të rregullohen sepse jemi duke shkuar drejt asaj që këto edhe çështja e meditës, edhe çështja e rrezikut, edhe çështjet e tjera të jenë të rregulluara. Kur do të rregullohen zyrtyra sepse keni edhe pak muaj mandat. Këtë vit do të rregullohen. Do t'i bëfshini para se t'ju përfundoj mandati, po. Besoj që po. Do të votohen qeveri, po besoj si. Po besoj që po. Ndërkaq dua të flas përsëri për këtë punën e ushqimit FSK, sepse edhe kjo është tema, jeni përmend si zëvendës ministri që më herët gjatë këtij viti keni nxjerrë një vendim për ta klasifikuar ushqimin e FSK-s si sekret. Ministri e ka zhbërë ndërsa di këtë vendim pas kthimit nga pushimi. Ku ka qenë arsyeja zyrtyra? Pse keni menduar që ushqimi për FSK-n duhet të jetë sekret? Shiko, nuk është e vërtetë se ne kemi tentuar apo kemi në shkrimin dokument që ka për ta futur ushqimin sekret, ne duke pas parasysh kompleksitetin e kësaj fushe dhe njëkohësisht edhe ndjeshmërin që ka çështja ushqimit, ne kemi debatuar shpesh si staf i Ministrisë të Mbrojtjes që të marrim masa, që të vim drejta e për të bërë këtë zgjedhje si që përmendëm sa ka qenë ndërlikuar. Dhe ne kemi marrë shpesh herë masa të kufizuara. Kjo lëndë ka qenë e kufizuar që është një masë e seriozitetit për të arë dërit e një zhidhe problematikave që janë të ndishme. Dhe normal, këte kemi bo bashkarisht me ministrin dhe me stafin tonë, asë si kokë në veti. Ska qenë vendim veqë juaje? Ju e dinis, jo, sepse kur ministrin është jashtë vendi, kompetenca dhe... Ju e zëvëndësoni, e qartë.